Dursi i ka dhënë sot lamtumirën e fundit profesor Fatos Tartarit, i cili u nda nga jeta në moshën 84 vjeçare. Fatos Tartari ishte një qytetar shumë aktiv dhe në jetën kulturore të qytetit, duke denoncuar dëmtimet e vazhdueshme të arkeologjisë në Durrës. Pjesë e lëvizjes qytetare kundër dëmtimit të nën tokës së qytetit antik, Tartari ishte një zë i fortë në mbrojtje të trashëgimisë së pasur kulturore të Durrësit. Disa herë ai ka qenë i ftuar në emisionet televizive të Adrianet, duke folur për problemet e arkeologjisë, kulturës e trashëgimisë në Durrës. Ditën e sotme, miq, të afërm, familjar, i kanë dhënë atij lamtumirën e fundit. Me ngushëllimet u bashkua dhe televizioni Adrianet.